Thash delmat janë të maja, vetëm në bazë të dhënave që i kemi deri më tani nga administrata tetimore, vetëm 6 mujorshin e parë bizneset kanë deklaruar 1 miliard. Largimi i punëtorëve deri më tani ka qenë mbi 30.000 të punësuar që janë larguar nga vendet e punës. Për shtetin e Kosovës nuk kanë fjalë, falni që po them këtu, po bash lojën të bo. Shkojnë i lirojnë do pagesa, këtë rast që i kanë qi ka 280 euro për punëtor. Kjo nuk është një ndihmës, nuk punën mbi jetu me ato. Aktualisht jemi në pritje të miratimit të pakës për emikeme ekonomike dhe ne po shpresojmë që mos ketë nevojë biznesi të ndërmarrë hapa të tillë, po sigurisht që nëse do të ketë një neglizhencë dhe një mosmbështetje, karshi do të ketë edhe protestat. Pamjet me mbishkrimet COVID dhe lajmet për infektimet e vdekjet nga virusi i ri COVID ishin bërë sa të zakonshme edhe të frikshme deri pak javë më parë. Tash kur numri i të infektuarve në total ka kaluar mbi 16.000 kosovar, pjesë e mirë e tyre të shëruar, por jo edhe mbi 650 prej tyre që vdeqen nga ky virus. Tash me informacioni për këtë pandemi dhe të infektuarit e fatalitetet nga COVID-19, më nuk shqetësojnë edhe aq. Një gjë tjetër që disi u harrua ishte ekonomia. Vendet e punës së humbura nga izolimi e masat anti-Covid. Dy qeveri që akuzohen se u vënuan për te çdo afati për të ndihmuar ekonominë. Indox në këtë epizod do të shfaqë rrëfime për ekonominë kosovare në kohë pandemie, për ekonominë që është infektuar, jo vetëm figurativisht, nga COVID-19. Me paga të majme, me meditje po ashtu të majme. Me jetë luksi e pa ju prishur asnjë plan për shkak të financave, deputetëve të Republikës ju deshën plot 7 seanca për ta miratuar veç në lexim të parë, ligjin që do të pritet sado pak, të rimëkëmb ekonominë e vendit. Ata që po presin për vendimin e njerëzve që jetojnë në luks me taksat e qytetarëve janë po vetë qytetarët dhe bizneset. Janë ana e kundërt e krejt historisë, që çdo plan i tyre i paraparë për këtë vit është prishur. Ironia e krejt kësaj historie është që pjesa e privilegjuar e shoqërisë që duhet të marrë vendimin për të dhënë para nga arka e shtetit, tek ata që e kanë mbushur atë arkë, nuk ja ka larguar vetes asnjë cent. Pa fije turpi e keqardhje, deputetët e kanë vazhduar betejën politike derisa biznesi po vazhdon betejën për mbijetesë. Derisa deputetët të gjitha partive të kontaktuar nga Indox nuk janë pajtuar që të flasin, me arsyetime që nuk kanë kohë. Përfaqësues biznesësh kanë rrëfyer sagën e tyre më së paku dy qeverit të fundit, atë të Albin Kurtit e këtë të Abdulla Hotit. Ndërkohë që sektori i privat e mban sektorin e shtetit. Domthonë 100-110.000 janë sektorin shtetëror, të përfshi edhe kompanitë publike, ndërsa 240.000 kanë qenë të punësojnë në sektorin privat, që është anomali prapë, sepse është numri të punësojnë shumë i vogël, 70% e qytetarëve në moshë punë janë pa punë, ndërkohë që vendet e rajonit me popullatë të njëjtë kanë spaku 100% më shumë të punësojnë në sektorin privat se sa ne. Ky është Skënder Krasniqi. Më shumë njihet si drejtues i Agjencisë së Lajmeve Kosova Press, por ai po ashtu e drejton odën e afarizmit kosovar. Në emër të kësaj të fundit ka folur për Indox për sfidat që i ka biznesi në vend. Po ne si otë prej fillimit të pandemisë në kontinuitet i kemi dërgu edhe qeverisa dhe parlamentit kërkesat dhe propozimit e bizneseve edhe të odë e safarizmit se si dilet nga kjo krizë dhe si të mbështeten bizneset duku bazu
edhe në praktikat tona, po edhe në praktikat rajonale edhe ndërkombëtare. Fatkeqësisht, reagimi i qeverisë edhe i parlamentit gjatë kësaj kohe ka qenë tepër i ngatë, ndërsa i parlamentit po thuaj se gati asnjë ka ekzistuar, si rezultat i mos reagimit të tyre ndaj gjenis në të cilën janë bizneset, po edhe punëtorët e sektorit privat që janë shumica dhe që mi 80% e tyrave të shtetit i sigurojnë vetë bizneset. Si e vlerëson Kresniqi në bazë të kontakteve që ka me antarët e Odës gjendjen e bizneset në vend? Sa janë humbjet dhe sa dëmët e tjera në punësim e efektet të tjera që kur në Kosovë u shfaqen rastet e para të infektuarve me COVID-19, ku edhe nesën masa dhe shtrëngimit të biznesit. Gjendja e biznesit është jashtëzakonisht e rëndë. Bizneset deri në muajin gosht kanë hezituar si rezultat i pritjeve si përkrahjes nga ana e shtetit, po edhe ardhe të bashkëqytetarëve, kanë hezituar me largimin e punëtorëve dhe kanë bërë investime edhe përkundër që shteti nuk ju ka qëndruar mbrapa, por me kalimin e sezonës verore dhe mosardhjen e bashkëqytetarëve, biznesi ka pasur të pamundur edhe PK të pamundur me majt punëtorin ose numrin e punëtorëve që ka pasur deri më tani dhe nga shtatori ka filluar largimi i punëtorëve nga vendet e punës një pjesë të madhe dhe në bazë të dhënave që ne kemi nga terreni largimi i punëtorëve deri më tani ka qenë mbi 30,000 të punësuar që janë larguar nga vendet e punës si rezultat edhe ndalimit të punëve që ka bërë dhe shteti ndaj sektorëve të caktuar për shembull i kanë ndaluar banjat, i kanë ndaluar kinat, i kanë ndalu restoranet jashtë, bazenet, i kanë ndalu restoranet e dasmave, dhe gjitha këtu kanë ndalu aktivitetet jashtë me tubimet, dhe gjitha këtu kanë afektu në pamundësinë e biznesit që këta punëtorë që kanë qenë të angazhuar në këta sektor të marrin punë. Gjithashtu edhe restoranet ju ka kufizu, në vetëm në 40% kapacitetet veta, dhe në këtë rritim, biznesi ka pas pa mundur që me muaj të tërë, po bohen 8 muaj nga fillimi i pandemis, ti mbaj këta punëtorë në sektor dhe ti paguaj, dhe së rezultati saj jemi në një gjendje ekstremisht të rëndë. Deputetëve kosovarë ju deshën 7 seanca për një ligjë, që edhe ashtu besohet që nuk do të mjaftoj për nevojat e biznesit në vendë. Kritikat ndaj veprimeve të tyre për të bërë politike edhe për të vazhduar betejën e tyre edhe kur biznesi prej nga vin taksat dhe rrjedhimisht edhe pagat luksoze të deputetëve nuk mungojnë. Thash, dëmat janë të mëdha, vetëm në bazë të dhënave që i kemi deri më tani nga administrata tetimore, vetëm 6 mujorshin e parë bizneset kanë deklaruar 1 miliard çarkullim më pak. Ndërkohë që janë disa miliarda të qarkullum ma pak edhe nga ana e dovanës, që të regon që në gjatë saj kohë së rezultat i pengesave që i ka bo shteti, dhe më thonë ndalimit punës, pandemia, kufizimit e qarkullimit, ullja e konsumit së rezultat i mungesis e pagave edhe përkrajse e biznesit nga ana shtetit, dhe më thonë kemi rënje shumë të madhe të punësume, po rënje edhe të qarkullimit, ndërkohë që fatkesisht kuvendi i deputetët që janë ata që përfaqësojnë interesin e popullit kanë vepruar me një ngadalësi ekstreme dhe janë shumë pak duke u shqetësuar për problemin e qytetarit, problemin e të jetumit të qytetarit në Kosovë, mbijetesës së tij, edhe natyrisht edhe të biznesit. Për këtë arsye, domthonë këto vonesat e kalimit të këtij ligji për të cilën ne kemi vërejtje të shumta dhe i kemi dërguar kontinuitet kuvendit edhe qeverisë që ky ligj duhet të ndryshojë, jo të kalojë kështu siç është, sepse është shumë i mangët dhe shumë pak e përkrah biznesin. Po shpresojmë se do të ndryshoj, ne kemi gjatë kësaj kohë
bashkëpunim me biznesit, i kemi thirrë në takim shefat e grupeve parlamentare, në dy takime, sot i kemi pas edhe një takim ma herët, edhe kemi thirrë kryetarin, kemi qenë takim me kryetarin e komendit, me qeverin, duke i dhonë kërkesat e bizneseve, se si do të duhej të i përkra shteti bizneset, dhe si do të duhej që të investon shteti në bjetesin e bizneseve, përkatësisht edhe qytetarëve që janë të punësuar në këtë sektor. Se cila është gjendja e ekonomisë në një konferencë për media e ka treguar edhe Oda Ekonomike e Kosovës. Drejtuesi i saj, Berat Rukiqi, ka shpalosur të dhëna që janë shqetësuese. Nëse e shohim analizën për 3 muajin e dytë vitit 2020, e shohim që është një ndër gjendjet më të pakënaqshme të biznesit që nga koha kur ne e masim këtë dhe sigurisht që nga pas lufta. 80% e bizneseve e kanë vlerësuar gjendjen e tyre të pakënaqshme. Nëse krahasojmë këtë me 3 muajin e parë të vitit, është dikon një situatë apo një pakënaqësi 47% më e lartë se në 3 muajin e parë. Gjithashtu, nëse shkojmë tutje dhe i shohim pritjet për përpunësim të bizneseve, që zakonisht flasin për një periudhë 3 muajore apo në periudhën e vjetër, vetëm 35% e kompanive presin rritjet e numrit të vendosur, ndërsa pjesa tjetër, domethënë që është pjesa dërmuese, nuk kanë pritjet e tilla, domethënë 52% e kompanive nuk presin me rrit punësimin. Pra është një trend në rënje që është realisht një ndër tre mujort me bilancin ma negativ. Zakonisht kemi pas konfidencë tullt kur kanë qenë këto krizat politike, kriza pandemisë kanë diku që indikatori konfidencës tjetë dykon në rënje minus 44.7 pikë të përqindjes. Pra, jem duke folë për 80% bizneseve që e vlerësojnë gjendjen e tyre të pakënaqshme dhe mbi një pjesë me një pjesë domethënë dërmuese që tregon që konfidenca e bizneseve ka një rënje të madhe dhe cila është jashtëzakonisht e shqetësuese për shkak se nëse lidhni të konfidenca ajo që po vlerësohet në gjitha raportet ndërkombëtare qysh me i trajtu pasojat ekonomike të pandemisë fokusi është rritja e konfidencës së qytetarëve dhe të bizneseve. Gjendja në pjesën shëndetësore, pra sa më i madh që po është numri i rasteve konfidenca po vjen dhe po vjen çarkullimi në biznes, apo konsumatorët po hezitojnë me shmenzu, dhe sa më themi po është më i ulët numri i rasteve, që është ka ndodhur gjatë tetorit kur bizneset kanë pasur një çarkullim më të mirë. Derisa erdhi dita kur u miratua, edhe atë vesh në lexim të parë. Ligji që do të ndihmojë për rimëkëmbjet e ekonomisë nuk kaloi pa përplasje, pa shfaqje të betejës politike. Pa u mrekosur se atyre që ju duhet kjo ndihmë financiare, nuk e kanë shumë problem se për çka nuk po merren vesh partit. A ishte faji i qeverisë? A kishte faji edhe opozita? Apo të gjithë së bashku? Fitoni 5 euro për secilin llogari që hapni në IBAS dhe përdorni për realizimin e pagesave tuaja. Mos harroni, pa parë hapja, pa parë mirëmbajtja. Në IBAS ju mund të pranoni pagesa nga kudo në botë. Mund të pranoni rrogën tuaj dhe të merrni kredi për të kryer pagesat. IBAS, transformimi i vërtet i tregut të pagesave dhe transferit të paros. Aktualisht jemi në pritje të miratimit të pakës parimike me ekonomike dhe ne po shpresojmë që mos ketë nevojë biznesi të ndërmarr hapat e tillë, po sigurisht që nëse do të ketë një neglizhencë dhe një mosmbështetje, karshi do të ketë edhe protesta të tilla, siç kanë qenë protestat e para disa ditëve të qymshtorëve dhe qymshtarëve, dhe sigurisht që edhe ne, sidomos ndoshta sektori jon, duhet të them, jemi real, nuk ka pas, nuk është shumë i atakuar, i goditur, edhe as më tepër kompania jon merr ka eksport. Madje edhe gjatë kësaj periudhe kemi pas një rritje prej 20%
në eksporte, dhe kjo sigurisht që i ka zvoglu humbjet dhe damin e shakturën kja. Por, për shumë për biznese, sigurisht që është gjendje jo e letë për më përbol, po, po shpresojmë të mos ketë nevojë deri te të masat radikale, për cilat sigurisht që biznesi din edhe masat tila në nëmër. Shaqir Palushi është një biznesmen që e drejton kompaninë Frutex. Është në biznesin e prodhimit të lëngjeve, prodhime vendore. Kompania e tij është prej atyre që kanë mbajtur në punë njerëzit që kishin edhe në kohë pandemie. Ai ka folur për Indox se si e shef veprimin e dorës së shtetit në kohë pandemie për të gjendur afër biznesit. Në fakt, deri diku ne mund të kuptojmë mos reagimin me kohë e qeverisë për shkak se është përballë me një problem të ri, do të papritur, siç ka qenë pandemia, po ndoshta jo edhe neglizhencën e vazhdueshme, e cila po thuaj se 7-8 muaj sa zotë dhe tek këtë ditë kemi pa efektin e veprimit të qeverisë, por unë po besoj që në ditën e vazhdim do të miratohet edhe pakoja e rimikëmbjes ekonomisë dhe kjo ndoshta do të është për shumë për bizneseve, sidomos bizneset të vogla, ndoshta do të jetë shumë vonë, por megjithatë shpresoj që do të ketë efekt pozitiv gjithë këto ndërmarrje që do të marrin nga ana e qeverisë, në mënyrë që të shpëtohet ajo që mund të shpëtohet në momentet e fundit. E bizneset do thotë që 20 vite kanë kontribuar në buxhetin e Kosovës dhe u kanë hera e parë që këto biznese të cilët kanë kontribuar më të mëdhej të buxhetit të Kosovës, në farë mënyrë të kërkojnë ndihmën e qeverisë. Dhe kjo ndoshta është ajo në farë mënyrë që na ka mbet hatri neve pse është dash kaq shumë të presmi ne në mënyrë që të shihet dora e pushtetit në ndihmë të këtyre bizneseve. Por sipas Palushit, çka mund të ketë ndikuar që politikanët kosovar të vonohen e zvarritën që të miratojnë nisma ligjore për të ndihmuar ekonominë e sektorin privat. Kontakte ka qenë të shpeshta, sidomos nga ana e shoqatave të cilat na përfaqësojnë neve si biznes, qoftë si prodhues apo në përgjithësi si biznese private dhe modelet kanë ekzistuar sidomos nga vendet e Bashkisë Evropiane, natyrisht që ne shumat dhe mundësitë e kësaj qeverie dhe të përgjithësisht i dim që nuk janë në raport me ato çfarë ofron vendet e Bashkimit Evropian, por sigurisht që ka mund të ofrohet shumë atë për të bëhat se sa është bërë, dhe sidomos kemi pa si shumë jo serioze qasjen e kuvendit Kosovës, e cila tek 6-ën apo 7-ën herë kanë arritë që të sigurojnë votat në mënyrë që projekt ligji të kaloj, në fakt ka kaluar vetëm lezimi i parë. Ne shumë mirë e dim që paga e sektorit publik nuk janë prek, përkundrazi ka pas stimulime të ndryshme, ndoshta kjo ka qenë, po ashtu nuk janë prek as pagat e deputetëve, dhe ndoshta kjo ka qenë një prej arsyeve, pa përmend ato politike, pse ato janë ndiko mëdë dhe nuk ka bën mjaftueshëm për sektorin privat, i cili sigurisht sektor të caktum janë kanë jashtëzakonisht të rrezikum nga mbijetesa dhe ekzistenca për shkak të rrethonave të krijuara nga pandemia. Deri tash qeveria, megjithatë edhe duke pritur për ligjin e veçantë për rimëkëmbje ekonomike, ka ndarë pak subvencione për sektorin privat. A janë ato të mjaftueshme? Kujt duhet i ndihmohet më shumë? Po jo, në fakt ky 60 milion që është ndarë, është marrë një kriter shumë mirë, sepse është marrë kriteri i të punësuarve, domethënë i atyre që janë formal, dhe në këtë mënyrë janë mbështetë kompanit ato formale, domethënë ato që kanë paguar vazhdimisht tatime dhe taksa. Dhe ndoshta është modeli i mirë kjo, por nuk mendoj që duhet mirët i vetmi kriter tjetër kjo. Kriteri tjetër do të ishte ndoshta sigurisht të merren parasysh tatimet e paguara, përkatësisht fitimi i deklaruar i kompanive, sepse ne të gjithë dimë që jo të gjithë kompanitë, të gjithë bizneset paguajnë tatime në raport me fitimet që i krijojnë. Prandaj ndoshta marrja për bazë e kriterit të tatimit paguar, tatimit në fitim dhe plotësimi i pjesës së humbjeve, do thotë nuk duhet ndihmohen, sikur unë që megjithatë kam pas punë
dhe kemi kriju të ardhra, si ku një kompani dhe sektor caktum, si që është gastronomia, transporti e vëmëtari tjera, të cilat po thuj se dhe 90% kanë pasën ramje. Mendoj që sektorët e tjilë duhet të ndimohen më shumë, por prapse pra duhet të ndimohen në raport me fitimet e deklarura të vitit kalumë. Kështu duhet të kryot një farë barazije, më tepër, edhe një farë shpërblimi për kompanit të cilat kanë qenë formale dhe vazhdimisht kanë pagu taksa dhe tatime në mënyrë të rregullt. Ministri aktuali i Shëndetësisë Armen Zemaj në konferencën që pati duke folur për 100 ditëshin e tij, si drejtues i këtij dikasteri fort të rëndësishëm në këtë kohë, ndër të tjera tha që edhe gastronomia, si dhe mërgjimtarët që erdhen për vizitë, kanë ndikuar në rritjen e numrit të prekurve me COVID-19. Madje paralajmëroi që mund të merren përsëri masa që nuk do t'i pëlqenin fare sektorit të gastronomisë, që po bën tashë një konje bëtej për t'i mbajtur sa më gjatë të hapura lokalet, restorantet e kafiterit të hapura në mbrëmje. Indox ka folur me drejtuesin e shoqatës e këtij sektori për akuzat që po i bën bashkë këtij sektori. Spari sa i përket shtetit të Kosovës kuptohet që jemi shumë të pakënaqur me komplet politikat fiskale dhe politikat ekonomike për rimëkëmbje edhe para të pakën emergjente kur ishtim. Këta prej fillimit, do më thonë, nuk kena të kënaqën se edhim që pako emergjente, veç pako emergjente nuk ka qenë. Kanë qenë vonesat të mdo, ku kanë, edhe kanë qenë të vogla, kuptomi prej fillimit, prej 170 euro subvencionimi pagave dhe mbulimi për 50% i qirave kanë qenë shumë të vogla. Mirë po, të jemi të kjarë që prapë se prapë ato i kena pranu, vetëm që të fillon të stimulohet të tregu, të rritët kërkesa agregate, të cilat kanë qenë, të cilat i ka zbut shumë, të cilat i ka zbehë shumë pandemia, sa i përket qirave, nëzdi sa e dini që dikon rrëth 50% të shka ka do shteti për mbulimin e 50% të qirave, dikon gjysë ma e fundit u këthuj prapë dhe u rimbërsu shteti, financat e shtetit, se nuk kanë deklaruar shumë, kështu që edhe ekonomia jo formale në Kosovë dëmton shumë biznesin, sidomos këtë rast edhe ndihmesat nga shteti. Sa i përket parlamentit përgjithësi jam shumë pakënaqur pasi që 6 herë ka dështuar pako e rimëkëmbjes, kur e dim që jem në një pikë kritike ku kem nevojë shumë për dorën e shtetit, nëse thonë që nuk është numrat ose diçka tjetër, atëherë na i themi që kur ju vitëm për veti, i patën numrat pre fillimit, ndërsa kur kanë në hall shtetin këtë rast nuk i patën. Nëse thonë që prap kanë krizë, atëherë kisha më përmend rastin e Maqedonisë ku dihet që kanë qenë zgjedhje, edhe plus kanë rri shteti më 5 muaj rrodhazimi subvencionu pagat e punëtorëve, edhe njëkohësisht kanë dhënë bona për 100 euro vlerë për mishujtzu në për vene turistike të Maqedonisë në orë e tjerë. Edhe një rast tjetër mbrena krizës politike në Maqedoni, ku do të me marë për shembull, ka qenë edhe ulja e sektorit publik për 30%, ku në ato buxhet e kanë shudzua dhe kanë dërgu të sektori privatit, cilë është në halë të madhë në këtë rast. Edhe pse në lexim të parë tashmë është miratuar ligji i destinuar për rimëkëmbje ekonomike, edhe pse qeveria ka dhënë disa subvencione në sektorin privat, a mjaftojnë këto masa sipas Kllokoçit? Për shtetin e Kosovës nuk kam fjalë, këto politikat e mëronta që kanë qenë, na peshohëm qëfar loje, më falni që po thëmë këtu, po bashkë loje në të bo, shkojnë i lirojnë do pagesa, këtë rast që i kanë qi ka 280 euro për punëtor, edhe të njëtën ko shkojnë të i vendos masat më stajnë të i rritë. Kjo nuk është një ndimes, kjo është një limosh, nuk mujna na mbim jetu më ato. Në funditës do të me qenë në siko shtetet e tjera ku shtete ka garantu fondin e likuiditetit edhe i ka mbullu, do me thonë, kredijat edhe kamatat e sektorit privat, ku i kanë lejo kredite buta ose me 0% së Anglia që i ka dhonë ka 50.000 euro për 10 vjetë për një biznes. Dhe me thonë që a kemi kërku prej fillimit, kanë qenë mi ndërtu orat kreditore që me mujtë me mbjetu në biznesën këtë rast, kemi kërku subvencionimet vazhdushme të punëtorve, subvencionimet vazhdushme të qirave, ulljen e të vëshës, e cila e pranojmë që në 8%, mirë po nëse dalim të vëshëja, ka biznese që si që janë klubët e natës edhe salat e dorsma, të cilat qka kam një vytë këtë vëshë për diri sa nuk funksionojnë. Edhe kuptohet që për këto vynë edhe rimbursime ekonomike, ku i kena adresu shpesher këto probleme. Mirë po në këtë ditë sotit
kretë bohën doktora, kretë bohën politikaj, ekonomista nuk përshohë. Edhe pse në këtë sektor disa prej bizneseve kanë punuar në kohë të kufizuar, e ndonjëherë edhe me kufizime do tjera, ata thonë që kanë pasur mjaftueshëm dëmë, sa mira qytetarë që ishin në këtë sektor mbeten pa punë. Sa është në fakt dëmi në humbje të vendeve të punës në këtë sektor? Na si shoqatë mbjetojmë për bizneseve, na jena të i bohë hulumtimin tonë, mirë po kena kërku edhe përkrahje nga shteti, nga ministritë ndryshme që ta kryjmë këtë hulumtim, mos të llogaritëm shumë në biznese, se nuk po mujnë me na ndihmuën këtë kohë pandemie, ku ende jena me fjalë, me retorik bushë për të në, alos nuk kanë dollë si shoqatë që me na ndihmuën këtë rast. Se dikun 6577 biznese gastronomike të regjistruar në OTK, edhe dikun 13955 punëtorë. Na e dina që kjo nuk është saktë. Kena shumë biznese të paregjistruar, kena edhe shumë punëtorë jo formal. Kështu që kena kërkuar që me dalë me bënë një hulumtim tek, edhe me ditë saktë sa është e prekur gastronomia ose sektori jon prej pandemisë. Nëse elaborojmë krejt kohën prej që ka ndodhur, të bëmi të qartë, Pako Emergjenti ka financu 2 muaj, si për subvencionim të pagave dhe si për bulim të qirave, ku kanë qenë, dhe më thonë, 2 muaj, a na në vërtet jena të dëmtum për 2 muaj e gjysë, dhe më thonë, një gjysë muaj nuk është i përfshim heq në Pakon Emergjente. Fatkeqësisht, gjithë sektorët janë godit, sepse pandemia e ka bërë vetën, dhe më thonë, gjithë sektorët i kanë kufizu, janë kufizu në veprimtarinë e tyre. Sektorët më të goditën kanë qenë sektorit e prodhimit, sepse ka ra konsumi, dhe përton ka ra e blerja konsumit vendosë, si rezultat i mungeseve të mjetëm nga ona qytetarve, është sektori i hotelerisë, është godit shumë, dhe me thonë, edhe sektori i banjave, o godit shumë, sektori i restoraneve, këto tjerë, dhe në këta sektor kanë qenë të prekun drejt për drejt, po edhe sektor tjerë, dhe me thonë, nuk kanë me të pa godit, si rezultat i uljes se konsumit nga ana e qytetarëve, dhe më thonë, a mësardhja e bashkëqytetarëve, i ka godit, po thuj se gjithë sektorët, si mos sektori tekstilit, sektori të blerë, këta e në goditën shumë, sepse shumë pak kush, po mendon dikush për blerje të luksit, të veshjeve, dhe anë shumica jenë të orientu vetëm në blerje të emergjente, apo të domosdoshme. Derisa kuvendi e qeveria aktuale po dështojnë që të bëjnë bazë ligjore për të hedhur në sektorin privat para që do ta parandalonin edhe mëtutje dëmin e ekonomi, drejtues të odave biznesmen flasin tashmë për humbje enorme të vendeve të punës, për mira vende punë të humbura në vendin që edhe ashtu ka papunësi të lartë. Sa janë shifrat e përafërta? Po e thash, numri i vendeve të punëve të humbur është rreth 30,000, me plus minus mund të ketë edhe rritje të numrit të punë, por kjo është të ndodhë gjdo ditë. Vende pune janë të humbë gjdo ditë, bizneset gjdo ditë janë duke falimentu, edhe në qofë se shteti vazhdojnë me këtë reagim të nga dalët, kuvendi me në këtë neglijenës e injurim të gjenjes reale, numri papunësis do tjetë ekstremi malë, dhe buqeti i shtetit nuk do tjetë, ndoshta, do tjetë spaku 30% me jullët të hyrat se të planifikume, ndërko që shteti ka rritë buqetin krasë me planifikimet e të hyrave, planifikon që edhe vitin arshëm të ketë buqet matë malë se sa të hyrat, dhe vitin arshëm do të ketë hyra shumë ma pak se sa, se domet e maje do të qijen vitin arshëm. Edhe këtë vit bizneset janë duke mundu me mbjetu duke shpresu në një përkrojë matë malë shtetit. Por në qovë se vazhdojnë me këtë neglijenës, me këtë injurim të problemeve nga ona e qeverisë dhe kuvendit, edhe deputetve të parlamentit, dhe gjitha partit, qovë se vazhdojnë me këtë neglijenës, atëherë katastrofa do të vije tek vitin e arshëm dhe do të ashojmë të gjithë ne dhe pasojët do t'jenë shumë të rona edhe një pjesë edhe të pariparushme, sepse në bizneset që falimentojnë edhe ata biznesmen që falimentojnë, shumë pak do të kenë interes që të bojnë investime për sëri në Kosovë. Atë përshynë, më shajtë ati mora.
hidrova me dyrë, me laminat, me krejt, veçaj aparati i bankës që duhet mjushteria me bo pagis. Instalo i bas? Basin e këmë instalo më remotit. I bas, o, aplikacion është. Qa është? Për 30 sekunda e këthen telefonin tëndë në pas pagisave. Qka kjo të pas tash? Qaj aparatit e i pagisa, s'ke mu nevoj për ta. Edhe punturve e japim rrugën me i bas. Sa na kushton kjo? Për hapje edhe mirëmbajtje pa pare. Bash miro bo! Për her të parë, se cilës logari biznesi kryot posi virtual, IBAS, transformimi vërtetit tregu të pagesave dhe transferit të paras. Prej ligji për rimëkëmbje ekonomike që ka kaluar në aprovim leximin e parë në kuvend, ka vlerën e 385 milion eurove. Ju deshën 7 tentime për të ardhur deri në një pikë, ndërsa me miratimin e tij të plot, është thënë se do të mundësohet rikuperimi i humbjeve të bizneseve për shkak të pandemisë shkaktuar nga COVID-19. Me këtë projekt ligj, kontribut paguesit mund t'i tërheqin 10% të kursimeve pensionale të tyre në fundin e kursimeve pensionale të Kosovës, pikë për të cilën pati mos pajtime të ndryshme, teksa fondi monetar ndërkombëtar e quajti këtë zvoglim të pensioneve. Po çfarë do shumë që ata kanë në bilanc, duhet ta pjesërojnë me 10. Kjo është logjika, pra 10% që është 1/10 e atij bilanci, nëse është 100 euro, është 10 euro mundësia tërheqjes. Kuptohet pastaj tërheqja meqense bëhet përmes bankës, ka dhe shpenzime administrative. Indox ka folur me persona përgjegjës në këtë fond. Ata për këtë emision kanë dhënë shpjegimet e tyre për këtë proces, kur ligji të kaloi përfundimisht. Unë tek pjesa e pakos rimëkëmbjes ekonomike do të ndalem tek pjesa që e prek trustin, pra parashën ndryshimin e ligjit aktual, i cili e ka përcaktuar tërheqjen nga trusti të mjeteve, vetëm në raste pensionimit, rasteve të vdekjes që trashëgohet nga dikush, ose rasteve të invaliditetit. Dhe me këtë ndryshim ligjor, i cili është miratuar në parim, tash parashihet që kontribuesit të kenë mundësinë të tërheqin 10% para pensionimit. Pra, nëse gjithçka shkon sipas planeve që janë duke u shqyrtuar, javët në vazhdim pritet që të miratohet kjo mundësi dhe të krijohet hapësira ligjore edhe nga ne për të lejuar tërheqjen e 10%-shit. Detaje teknike ne do t'i shpalosim me kohë, por ideja e aplikimit është menduar të jetë e thjeshtë, të jetë praktike, pra në distancë, dhe të jetë e sigurt. Këto tri parime janë bazuar, mbi të cilat është bazuar komplet platforma e aplikimit. Por a duhet që qytetarët të insistojnë që t'i marrin paratë e vogla nga trusti? Pjesa më e madhe e tyre do të ndahen me vlera shumë të papërfillshme, derisa ata që kanë shumë kursime në trust, del që edhe të mos kenë nevojë për to. Por çka humbin ata që vendosin që të marrin 10% të vlerës së kursimeve të tyre në këtë fond? Kjo është çështje e vlerësimit më së pari të institucionit më të lartë vendit, ku vendi i Kosovës po e vlerëson që duhet lejuar tërheqja e para pensionimit. Dhe më pas për elementi dytë ose gjykimi i dytë vjen në bazë individuale. Çdo kontribues duhet marr vet vendimin nëse dëshiron të tërheqë tani këtë 10% apo dëshiron ta ketë më vonë për moshën e pensionimit. Pra ne nuk mund të japim një gjykim të prerë se është mirë apo keq, por çajo çfarë po ndodh është ndryshe nga çfarë është punuar deri më tani në institucion dhe mbi logjikën e cilës është ndërtu, por përsëri ne do të përmbahemi nga vlerësimet të tilla, se cili kontribues ka të drejtën vullnetare të aplikojë ose jo, të i marr tani ose më vonë, edhe me idenë që mjetet e tërhequra tani e humbin mundësinë e të qenit të investuara dhe rritjes së vlerës së tyre deri në pensionim. Por po ashtu kjo varet edhe nga nevojat që kontribuesit kanë në këtë moment, që megjithatë nuk duhet ta anashkalojmë që nuk është as pak i lehtë, është i vështirë. Pandemia ka shkaktuar telashe dhe vështirësi të shumta si në punësim të ardhura, rrëdhimisht edhe në komplet jetën tonë.
Demi ka shpjeguar edhe me shembuj se çka humbin potencialisht qytetarët që vendosin të tërheqin 10% të kursimeve të parave të tyre në fondin pensional. Nëse ju keni kursyer dikon në një vend, qoftë bankë, qoftë SEF, të familjar apo në një hapësirë caktuar, kudo qoftë, nëse i keni kursyer 100 euro, me idenë që të tërheqni ose ti shpenzoni mbas 10 vjetësh, por ndërkohë keni ndryuar mendje dhe doni të i tërheqni 10 euro, tani më atje nuk do të jeni 100 euro, po do të jeni vetëm 90. E njëjta logjikë është në rastin e kursimeve pensionale. Nëse dikush i ka 1000 euro, tani do t'i tërheq 100 euro, bilanci i tij më nuk do të jetë 1000, por do të jetë 900. Dhe po ashtu, kjo një mishe, sikur të mbaj deri në pensionim, ka potencial për të rritur më shumë se sa që ka 900 euro. Pra, këto e vlerësime individuale të secilit kontribues dhe por edhe nevojave që ata kanë, se gjykimi bazohet edhe në nevojat e momentit që secili prej nesh mund të kemi. Shumë herë jam keq kuptuar nga ekspertë ndryshëm kur kam thënë se definitivisht Kosova duhet të arrisë borxhin publik dhe qytetarët e Kosovës duhet ta shijojnë ndihmën e shtetit. Në këtë drejtim, nëse i mundsohet qytetarit që të tërheq mjetet e veta dhe atë vetëm 10%, besoj që është një ndihmë solidare, është diçka, mirë, po nuk e ka atë kuptimin e vetë sikur shteti të merr, do thotë, në borx 200 milion euro dhe ato të jenë të shpërndara tek qytetarët e Kosovës. Para mendoni, ju i keni 167.000 qytetarë të Kosovës që nga kjo pako ose nga ky 10% mund të jekun vetëm 9 euro, ju keni më tepër se 65756 qytetarë që do të tërjekun vetëm 37 euro dhe keni më tepër se 51.000 qytetarë ose 7% të kursimtarëve që do të tërjekun vetëm nga 1.000 euro. Dhe kjo ka qenë arsyeja që për të paktën për ato kategoritë sociale ose për kategoritë të cilat kanë kursime më të vogla, për të paktën për ato kategoritë të jetë shteti garantues që do t'ja rimbursojë në një periudhë kohore 3 vjeçare apo 5 vjeçare. Dhe e dyta, nga dimensioni politik, kam ndrohë se po krijohet një precedent, sepse nëse në këtë mënyrë preken këto kursime në tursin pensional, atëherë çka do ndodhë në kampanja zgjedhore, çka do të ndodhë në premtime të ndryshme dhe a do të jetë paraja në tursin pensional prapë një mundësi që do të keq përdoret për qëllime politike dhe për kampanja zgjedhore. Dhe e treta, nëse në bazuar në ligjin për financa publike, Kosova ka drejt të rritë borxhin publik në 40% dhe për momentin e ka diku 25% apo 26% dhe ka hapësirë për 1 miliard e 300 milion euro para shtesë për rritjet e borxhit, pse të mos jetë një pako nga kjo shumë që do të jetë dedikuar dhe destinuar për qytetarët e Kosovës dhe jo të preket trusi pensional që ka qenë ndoshta shpresa dhe garanca e fundit të qytetarëve për një pension më të mirë dhe për një jetë më dinitoze në të ardhmen. Derisa biznesi i ka kthyer syt ka politika, e këtyre të fundit nuk ju bëhet vonë për të shpejtuar procedurat që mundsojnë që të hidhen para nga arka e shtetit në biznes e tek qytetarët. Pandemia e shkaktuar nga COVID-19 po vazhdon të godas sektorin privat. Madje, frika është nëse do të ketë edhe një val të dytë të infektimeve, e ku qeveria do të detyrohet të ndërhynte me masa të ashpra si në fillim, me izolim me orarët e kufizuara të lëvizjes e të bërit biznes. Biznesi do të shkonte drejt një kolapsi. Unë po mendoj që pavarësisht rrethonave nuk duhet të krijojmë mbyllje siç ka qenë në fillim të pandemisë, sepse jo gjithçka është treguar që ka dhënë efekte pozitive, sepse kemi shembuj plot që pavarësisht mos po hapjeve është ka qenë situata nën kontroll, edhe pse jeta e një njeriu nuk ka çmim, domethënë gjithçka që bëhet për shpëtimin e jetës të njerëzve është e arsyeshme, por ndoshta ka herë kanë qenë masat tepër të shtrëngura, të cilat s'kan pas efekt pozitiv, përkundërzi kanë ndikuar në ekonomi negativisht. Kjo do të ishte e para, po e dyta, këto masa dhe këto 360 milion sa janë të parapame, unë po besoj që do të jetë një mos e mirë që të ndikojnë që ekonomia mos të marrë të të pjetën, po në onën tjetër do të duhet ndoshta më tepër të punohet në drejtim që të bankat të afrojnë shërbime më të lira, ndoshta grejs perioda,
dhe në mënyrë që shumë prej biznesave të përballojnë këtë krizë. Mirë, po nuk është në këtë rast nuk u stimulu kërkesa, nuk u stimulu tregu, do të më kuptuar edhe një fakt të gjallë ku edhe njerëz po frigohen edhe me dalë. Gastronomi janë funditës, mund të them që është një lloks. Edhe nuk po dalin njerëz, nuk u stimulu tregu. Na jena të funksionojmë rena, mirë, po nuk po ka qarkullim paros në këtë rast. Na e shumë që 25% prapërsisht edhe bankës gjendrorit Kosovës u rrit edhe kursimet. Nëse kanë qenë 3 miliard, edhe që ka kanë shumë 4 miliard që i bjen që njështë mo po kursejen edhe nuk po dojnë me shpenzu. Kështu që u dosht në stimulu tregu, u dosht për dimrit na që ka kena kërkesa, dhe që anta i kena interesus disa herë dhe i ka qeveria Kosovës një mail që ja dërgojna, ku i kërkojmë një program specifik për sektorin tonë. Na dojmë ditë veç për gastronomi. Qush me mjetu, qush me adoll. Këna kërku këto idejat ndryshme që mu stimulu tregu, do me thonë, në përmjet fakturave, me gëzullë, qësh me thonë? Me thonë me një fjallë populore, këna kërku prej një bazenit, me mujtë mi adhon kredve ka një lukuj. Do me thonë, këna kërku që mu shpënda këto parë të bëgjetet komunale, pashtë të bëgjetet të ndryshme të organizata, ose qeverisë që i kanë qitë për luftën këndur Covidit, që me stimulu tregun në gastronomi. I këna krejt përpilume, i këna ndresu, mirë, po po thamë edhe një herë, po mungojnë ekonomistat në vendin tonë. Po, kryesore kemi kërku që të subvencionohen pagat gjë për gjatë gjithë këti viti, që nuk ka ndohë, është subvencionohen vetëm një për 2 muaj nga 170 euro për një sektor, dhe tani ju ka dhohë biznesit një shumë 290 euro për të punësum që kanë qenë në 10 orë një vitit kalium. Më thonë, nuk është marë parasysh kjo gjenje momentale ose të punësum të që janë në momentalisht në sektor. Kemi kërkuar që qiratë subvencionohen, të ullet norma interesit të bankave qendrore, bankës qendrore, të me thonë një që të ullet kamatat, të tatimet, të subvencionohen shtetit tatimet që kanë ndaj administratës, një që prapë ndihmohet biznesi, të me thonë kemi kërkuar që të subvencionohet prodhimi vendor, njërë që të rritet prodhimi vendor, vendet rajonit e kanë bo, kërkesa jonë është që gjdo produkt vendor që blehet në markete, ndalje të subvencionohet me 10% ma lirë. Në qovë se përshamë një qytetarë blenë 100 euro produkte, pagujnë 90 euro, me qka nëzitet edhe prodhimi vendor, edhe qytetari blenë ma lirë produkte, rritet kualiteti i prodhimit vendor, rritet punësimi dhe arrijet të mahen vendet e punës, edhe mundësisht të rritet vendet e punës në sektorin prodhimit, të morë parasysh që raporti import-export Kosova e ka 90-10 në dëmë të prodhimit vendor, në 90% importojmë, dhe ka matë keqin në rajon dhe matë dëptin në Evropë. Është pak problem përshkak se parashikimi i përfundimit të pandemisë, e cila, po thuj si gjithë shka është në varën nga kjo, nuk përshijet në i fund kështu i shpejt, por gjithësësi gjithë futje në qarkullim e miliona nga ana qeverisë, qoftë përmes trustit, qoftë përmes ligjit për, dhe më hanë që përfshin edhe dimar për biznese, do të mund paka shumë të zbus, sepse sektor të sektuar, qoftë direkt apo indirekt, sepse gjithë kjo, këto mjete të cilat do të futen në qarkullim, në qëfar do mënyre do të zbusin, do të rrisin konsumin, dhe kjo do të bëjë që shumë prej bizneseve të mund të rrisin qarkullimin dhe të ara. Por, pa një përfundim të shpejt të kësaj pandemie, droj që do të vazhdojnë të ketë probleme. Për aqë më tepër, pandemie ka kriju edhe një problem. Dhe thëtë qoftë nga prodhës të vendor, qoftë ndërkumtar, gjithë kanë posë mbi prodhim. Dhe mbi prodhimi ka kriju pastaj rritjen e konkurences, ulljen e çmimeve, një farë mënyre ka kriju qoftë edhe humbje, skadenca të produkteve, edhe gjitha këto, apo edhe tregti jo të ndershme, dhe më thonë me dumping çmime, me gjithë fare, gjitha këto ndoshta ma shumë se vetë pandemia, në fakt, rëmja e shqitjeve, po, si rezultat, dhe më thonë, i pandemisë, naturisht, por, përshka këte rritjes së ofertave, ndoshta kanë përfitu konsumator, që është një e mirë, po bizneset si bizneset janë dëmtuar, sepse ka post rëmjet e profitit e këtyre bizneseve. Po, mas pari du të më kujtjes qeveria Kosovës për fjalimet që i monë se për gishtin kërë drejtën dhe bizneseve, na jena dëmtum, dhe du të me menu që shme na stimulu, që shme na luzum këtë kohë
vështirë, e jo me në drejtu në stop gishtin kana. Gjatë gjithë kohës, dhe më thonë, gastronomia është fajtori par, cili nuk pajtomi, na? Pse nuk pajtomi, pse ne e na hopi një qëshorë, nëse këna rritë rostë, këna rritë rostin, që ato mujë, nuk i në tojë rritë rostës cëtë. Gastronomia ka funksionu deri para 3 jave, ka funksionu në 4 motore gjysë, e sëtë funksionën për 1 orë ma shumë, 5 motore gjysë. Dhe më thonë, nuk është që na këna mujtë me lujtë numrin e të infektumëve. Na jena të vedeshëm që sëtë hapa dhe ku finim e Maqedonin, ku Maqedonia është alarmante momentalisht dhe i ka 400 rast në ditë, edhe shumë ku fej tjerë. Kuptohme, si nga sënëmi ishë funksionojnë mrena, njëtë funksionojnë edhe objektet fetaret. Kjo liru pjesë të ndryshme të bizneseve me vepru edhe mrena, ta shti edhe në dikush nëse ka pas një kinema verore u hi mrena ose në një biznes tjetër. Ka shumë faktor që institucionit publikin më vjen keq me thonë, për votrat më të noja të virusit kanë qenë ta. Jenë liru dhe me punu dhe shkullat. Na nuk kina kunder asë njënës ta më puna. Mirë, po më së teritot kjo kështë vetëm ka ne. Se ka dhe shumë faktor tjerë. Na asë një herë më buhet pasër 100%. Na e dina që me dhe mrena gastronomisë ka shumë që nuk i respektojnë regullat, nuk jenë kujdes shumë. Mirë, po nuk është të thonë me bunë dëshkime kolektive. Nëse dikush e ka thyrë rregullën, le ndeshkohet ai. Shoqar, ne në kontinuitet i kemi dërguar kërkesa qeverisë se si të përkrahen bizneset. Fatkeqësisht qeveria prap po vepron kokën veti, nuk po i merr parasysh në shumicën e rasteve kërkesat tona. Ne mendojmë se me këto shuma, më mirë do të ishte, sikur të ishte subvencionu prodhimi vendor. Blerja prodhimit vendor, sepse përbojmë pohet fjallë për 60 milion euro që e nda, sikur këto prodhimit vendor ndalje me 10% të ishë subvencionu, atëherë shumë ma shumë do të kishë përfitu edhe qytetari, drejt për drejt në blerje, po edhe biznesi, sepse do të ketë motive dhe rritje të punësimit, edhe rritje të prodhimit vendor, edhe rritje të eksportit. Ne kemi kërku që edhe prodhimit vendor dhe subvencionohet me 10%, po edhe eksporti i prodhimeve tona jashtë subvencionohet me 10%. Kjo do të ishte metodë shumë më e mirë se kjo me cilën ka vepru qeveria. Por, pavarësisht, çdo ndihmë, pavarësisht si është, është e mirë se ardhe për biznesit, edhe pse është ndihmë shumë e vogël në krahasim me kërkesa dhe nevoja që i ka biznesi, se bëhet fjalë për përkraje për 290 euro për punëtor. Dhe më thonë, ndërkohë që jemi 8 muaj prej pandemis. Unë besoj që një vendimi tjilë është i pamatur, po shumë atë për në eufori të parafrimit të qeverisë me qytetartë, dhe si dytëm besoj që nga një pako e tjilë shumë atë për do të fitojnë bizneset, se sa të punësuar dhe qytetartë, dhe në qofti dikush është një situatë shumë atë pavullishme në Kosovë, janë mu punëtor të sektorit privat, të cilët që nga mars i këti viti pothuajse janë të larguar nga puna, dhe shumë e rrugë, shumë qenë që këto mjetet tjenë të adresuara, të alukura, drejt për drejt tek punësuar dhe jo tek bizneset, por dua të besoj që do të ketë vërtet një rishikim të një hapjet e tjilë, sepse ne kemi rastet të lajmëruar dhe sot, që edhe biznes cilat nuk kanë apliku për diçka të tjilë, kanë marë mjetë e shtesë, por prapë e thëmë, fiton biznes dhe jo punëtori, do të bëtë më tepër për punëtorin, sepse kriza është tek masa, nuk është tek pronarët e bizneseve.